Sonde të gjithë, ulltuan, derdhen këtu. Erdhen fjalet e shkruara e të pashkruara të poetëve. Dhe nga vargjet e tyre, dëgjuesit u kthyen në shikues. Erdhen melodit, që më bën të qaj edhe për gjunahat që nuk i kam bë. Erdhen aromat më të bukura të trëndafilave. Dhe më thash se viti u bë me një stil. Ora, më mirë të mos kishe nart, as gjë nga këto që erdhen, dhe në vënd të tyre të vinje ti, o i mbuluar, që të mbuluar i të ke zbulim. E në kohën që unë po mahni të shëm e dhuratat, dikush nga skaj i qytetit, bashkoj emrin tënd me emrin e dhuruesit. Atëherë unë pyeta veten, çfarë do të bësh me trupin, që në fund duhet ja kthesh dhëjut. Por përgjigja më kthye përsëri në pyetje, çfarë do të bësh me shpirtin, që ke brenda vetes, e që nuk është i yti. O, i mbuluar, sonde erdhen këtu dhe nga të gjashtë anët, e se cili foli për anën e ti, se cili sodhe dhe nga një lule nga anë ati, e unë qëndrova në mes t'i kopshti rrethuar me lule të gjashtë anët. A, si kur të vinje ti, e të mos ekzistonte asnjë anë, e unë të mos mbulosha me lule, o i mbuluar, që për mbulimit tëndë zbulove të dukshmin, e që nga forca malla e dukes mbetet i padukshëm. Sonde erdhi këtu dhe u i pishëm për të moshuar etjen. E unë piva, por u i gjatë ulltimit kish marrë me vete shumë pa pastërti. Ndaj dhe etja sa moshua, aq edhe moshtua. Dhe kshu ndollë të gjitha tyre që presin të vijujet e këbuzët, e nuk shkojnë vete këburimi. Si kur të kisha fatin të pia uj nga duart e tua, që pas mbulimit të mos zbulosha jetur. O, i mbulua, sonde në mungesën tënde, u thash të pranishmëve, mos unë gjitni në malin e përgjakur të zemrës sime, nëse nuk e kuptoni sepse zemra është më e fortë se sa vëmbje. Mos më ipni laqë për trupin, mua më dhe më shpirti. Për ndarjen, nuk ka i laç tjetër veç bashkimit, e unë e di, nuk mund të bashkohem e ty, pas nuk mund të ndahem prej teje. Për andaj qaj, deri salotët më bën gjakit të shmorit, e gjakuit të shmorit më bët boje penës e dietarit, e me penën e dietarit të shkruaj fjalet të zemrës, që goja s'mund t'i thotë. Lotët nuk sjedhin dhimbje, dhimbjet sjell lotë. Mos thoni, o Zot, kam një dhimbje, po thoni, o dhimbje, un kam një Zot, e ilaçin e ti i solli për shëruar shpirtra tan, i malli, i papërsëritshmi, i fundmi, i pejgamberve, Hazreti Muhammed.